Vitit 2021 do ta gjekala në Shkodrës të ndryquar. Investimi ka nisur nga Ministria Kulturës paralelisht në 14 objekte të trashëgimisë kulturore dhe kështu pas 8 vitesh në errësirë, Kalaja Rozafa pritet të shohë sërish dritën. Ndryqimi do të kryhet në ambientet e brendshme dhe të jashtme, këtë herë me sistem të ri, nga i 2012-s që në pak muaj u voll dhe dëmtua. Ky është një projekt i Ministrisë Kulturës, një iniciativë e Ministrisë Kulturës për ndryqimin e 14 kalave, fortifikimeve më të rëndësishme në vendin tonë. Katër të para që po implementohet projekti është Kalaja Shkodrës, e Krujës, Kalaja Beradit dhe Kalaja Gjirokastrës. Janë përzgjedhur këto të parat sepse për vetë numrin e vizitorëve janë edhe kalat më të vizitueshme në vendin tonë. Dhe gjatë muajit dhjetor po implementohet ky projekt në këto katër site dhe mundësisht brenda vitit ose ditët e para të janarit të bëhet të mundur edhe ndezja e ndriçimit e këtij sistemi të ri të ndriçimit të monumenteve. Ky projekt i ri i ndriçimit të Kalas së Shkodrës parashikon ndriçimin e të gjithë perimetrit të mureve rrethuese të Kalas nga faqja jashtme, po ashtu edhe në hapësirat e brendshme të Kalas, oborret, objektet kryesore të Kalas që ruhen sot, hyrja, objekti i kultit, kapiteneria, kullat kryesore, pra do ketë një dekor ndriçues shumë optimal dhe do jetë një atraksion i ri turistik që i shtohet qytetit gjatë orëve të mbasdites. Megjithëse një ndër kalat më të vjetra, Rozafati ka rezistuar kohës. Specialistët këtë e lidhin me tipologjinë e ndërtimit dhe restaurimet që janë kryer ndër vite. Kalaja Shkodrës në një farë mënyre ruhet goxha mirë, kjo ka të bëjë shumë edhe me tipologjinë e konstruksionit të saj që në periudhat historike që kjo kala përfaqëson, kryesisht të periudhës veneciane, por edhe në kuadrin e restaurimeve si monument kulturë në momentin kur ky objekt ka marrë statusin ligjor dhe është futur në menaxhimin e institucioneve të trashëgimisë kulturore, her pas here, kryesisht pas viteve të 80 ka patur restaurime her pas hershme, çka ka bërë që kjo kala sot të ruhet në një gjendje shumë të mirë. Ka nevojë vit pas viti të ketë restaurime, kryesisht në aspektin konservues dhe konsolidues të strukturave, mureve rrethuese, kullave, por e përgjithshmja është që kjo kala është në fortifikimet më të mira të ruajtura në aspektin konservues të tyre. Rreth një muaj më parë në këtë monument kulture përfundoi së rindërtuari fragmenti i murit në pjesën lindore, i cili ishte dëmtuar që nga fillim shekulli 20.